Libri historianit Pascal Milo, udhkryqës shqiptaro-gjerman, është vlerësuar në promovimin e kësaj të premteje si libri i parë në historinë diplomatike të marrëdhënieve me Gjermaninë. Studimi trajton disa çështje të debatueshme historike, si bashkimi i nacionalistëve shqiptar me pushtuesin gjerman dhe më gjerë. Historiani Mariglen Kasmi e ka vlerësuar librin e Milos për ndryqimin e këtyre çështjeve. Në libër analizohen jo vetëm politikat pushtuese gjermane dhe masat ushtarake të ndërmbara ndaj lëvizjes partizane, por po ashtu merret në lup shkencore edhe qëndrimi i grupimeve vendase, si ndaj pushtuesit ashtu dhe ndaj njëri tjetrit. Autori mban një qëndrim kritik ndaj të gjitha palëve shqiptare të përfshira në konflikt, duke bërë një analizë të drejtpeshuar të situatës politike dhe ushtarake prej vjeshtës së vitit 43 deri në nëntor të vitit 44. Vet Pascal Milo rrëfen objektivin e tij për të realizuar këtë studim, që sipas tij shkon për të paragjykimeve politike. Historia është një përvojë gjatë marrëdhënies njerëzore për çdo vend dhe për çdo popull. Dhe në histori të tilla marrëdhënies ka ulje dhe ngritje që varen nga rrethanat historike dhe nga politikat e faktorëve të veçantë të kohës. Prandaj edhe në marrëdhëniet shqiptaro-gjermane duhet të shikojmë aspektet pozitive, kontributet që janë dhënë, gjithnjë me sensin e mirë që popujt nuk janë fajtor. Përgjegjësit i kanë qeverit dhe qeverisjet. Libri udhkryqës shqiptaro-gjermane i botuar nga Toena është vlerësuar dhe nga ambasadorja gjermane Suzana Schütt, e cila theksoi vështirësinë për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me Gjermaninë, të cilat nisën vetëm në vitin 1990. Ambasadorja Schütt u shpreh se pas kësaj periudhe këto marrëdhënie kanë qenë intensive për demokracinë e Shqipërisë, vendimesën për të shkuar drejt Bashkimit Evropian.